Talat Xhaferi, si kryeministër teknik, nuk ishte i pranueshëm për të gjithë deputetët në kuvent. Deputeti i VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski shprehet se BDI-s ligjërisht nuk i ka takuar posti i kryeministrit për shkak se nuk ka fituar më së shumti vota në zgjedhje. Akuzojnë Xhaferin se nuk ka ndjenja të sinqerta mbi Maqedoninë. Miloshovski njoftoi se deputetët e VMRO DPMNE-s nuk do të votojnë këtë përbërje qeveritare, sepse siç tha, funksionin kryeministër nuk duhet ta merr një parti e mbuluar me korrupsion. Partia ta duj nema tolku pretenici. Нито број на гласови за да избере премиер. Но денес Ковачевски и Маричич ефтино ја продадоа куќата на СДСМ и за нивните фотели од вашата партија направија привезок на ДУИ. СДСМ, ЛДП и НСДП, верните слуги на корумпираната ДУИ, заради коруптивни побуди, денес македонскиот народ го направија кираджија во собствената држава. Këtë demantoi vet kryetari i BDI-s Ali Ahmeti. Ahmeti përmend vështirësi që ka kaluar derisa ka qenë në shkollë të mesme, e kur i është mohuar e drejta për të folur në gjuhën amtare, e tani me marrveshjen e Ohrit. Ahmeti thotë se të gjithë bashkë jemi zot shtëpi dhe se as LSDM e as populli Maqedonas nuk guxon të quhet qiraxhi. Ku ju drejtu kolegëve tanë, se gjoje se këta janë qiraxhi tani dhe Talat Xhaferi është pronari i shtëpisë. Nuk është e vërtet. As ju qiraxhi, as kolegët e mi në mes nuk janë qiraxhi. Por, është një vërtet. Është një vërtet. Marveshja paqësore e Ohrit i dha tapin. Talat Xhaferi të jetë zot në vend dhe në shtëpinë e tij. Pro Talat Xhaferit si kryeministër teknik ishin Partia Aleanca për Shqiptarët, Partia Demokratike Europiane e Lëvizja Populli. Sipas tyre, pavarësisht sa simbolike të jetë ky post, thonë se po vendosen standarde të reja në shtet. Sa do që është teknik, apo edhe simbolik, ne sot po marrim pjesë në përurimin e një standardi të ri. Dhe si pjesëmarrës e këtij momenti, unë ndjehem i lumtur. Do të dëshiroja dhe do të punoja që të avancohet ky standard pas zgjedhjeve të majit. Deshtëm apo nuk deshtëm, shqiptarët janë mbi 30% zyrtarisht. Rezident ose jo rezident, janë shtetas të këtij vendit, kanë në shtetësinë këtë vend dhe meritojnë të garojnë për çdo post që ka në këtë vend. Prandaj, të qesh kryeministër, qoftë edhe në 100 ditë, është një simbolik mjaft e rëndësishme dhe është mirë të jemi pjesë e historisë kësaj simbolike. Në fund të seancës, Xhaferi bashkë me kabinetin e tij qeveritar u votua me 65 vota për dhe 3 kundër. Menjëherë pas votimit të qeverisë, në seancën e 142 u votuan edhe zëvendës ministrat.